Ich gut, er kann sü, er kann demotivu, er hat da tri, që nesër të jenë pjesë tjere prestacione dhe ju e keni po që çdo ditë si rezultat i kësoj fryme negative, po e refuzojnë pjesëmarrjen në grumbullimet e reprezentacionit në të gjitha kategoritë. Pse po ndodhin Ramiz, pse po ndodhin këto? Pse po ndodhin këto gjitha këto probleme? Kush është zëna fila këtu në probleme? Edon Zhegrova, ti thanë veç dy gjëra interesante. Edon Zhegrova është një prej yjeve të futbollit evropian dhe kjo është e ditë në botërisht. Dhe është i vetmi djalë në atë grumbullim që nuk i binte Sultan Muratit në federatë. As planit të njerëzve aty në federatën e futbollit. Sultan Murati, për kënd dalë doni Ramiz Sultan Muratit, lutem? Po ju e ndëgjut foten se të sa përdha intervjistë ma erët, tha vendimin për suspendimin e tyre e ka morë federata, që kej pasin qërë, si Gjerman që do është me thona Gjemademi dhe Sultan Murat o shaj. Ndërsa, me njëherë pët parolat e tina dalin në për televizionet sportive dhe thujnë, poste ja kena buj fotografi që atje njothet o konë diskotek, tjetre linqene, shantazhene, fyne, qka jo tjetër, jo janë kone në diskoteka, jo janë gangstera diskotekash, djemë të Kosovës nuk meritojnë epitetet e tila. Sportistet kulminant që ka Kosova nuk meritojnë të fyhen e të linquhen derin që pikë mërën bashkë nga kush do quftaj. Menazhimi sportiv është sprovë dhe o shkencë. Dhe nese djemë të Kosovës kanë dalë nga vendi ku ata janë të akumutum, nuk është gabimi vetëm i tyre, kuptën e drejt, vetëm i tyre. Aty kanë angazhur trupa fizik, kompani sigurimi, për të përcjell se cilin levizet e se cilit sportist, se cilit lejtar me kërkesen e vetme të trajnerit futa, apo jo. Dhe ju e kini po, të gjithë njerëzit që kanë doshme po këtë fakt, e kanë posa në çdo kat, në çdo hyrje të hotelit e mirat ke pas sigurim, të angazhum për çdo punë. Madje, madje, kanë qenë të angazhum edhe policia shtetit Kosovës në të dy pjesë të objektit. Dhe, si ka mundësi që ata...